Mirëmëngjesi nga komuna e Ferizajt. Njerëzit sot kanë dalë më vonë ose kanë po presin që dalin më vonë. Koha është e mirë, diell gjithandej, nuk e di temperaturat Ditë çfarë janë, por pushimi, gjithde, ditë pushimi, njerëzit mezi presin pushojnë sot më duke. Dëgjoj pakos dobët, me gjitha të në këtë mëngjes në sheshin e Ferizajt, endë është freskët, por rrezet e diellit të regojnë se do të jetë një ditë ngrohtë me atmosferë festive në shënim të 15 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, ndërsa ne me ekipin tonë do të jemi në komunën e Ferizaj gjatë gjithë ditës dhe në komunën e Kaçanikut për të parë në çdo pjesë të këtyre dy komunave se cila do të jetë atmosfera dhe si do të festojnë qytetarët e Ferizajt dhe të Kaçanikut dhe si do të shënojnë këtë ditë historike për Kosovën. Nëse më lejohet, unë do doja të përmend disa prej aktiviteteve me cilat komuna e Ferizajt sot ka vendosur të shënoj festën e pavarësisë së Kosovës. Në fakt, aktivitetet i ka nisur qysh dy ditë më parë, kur kam bajtur një ligjërat për të rinjt Kosova dhe rrugtimit drejt pavarësisë. Ndërsa, po ashtu dje, është shënuar edhe një tjetër aktivitet kulturor në gjimnazin shkencor Kuvendi i Arbrit, si dhe është dhënë edhe një shfaqje për fëmijë, është shfaqja Kësul Kuqja që është dhëndje në teatrin e qytetit. Ndërsa nëse flasim për ditën e sotme, në këtë mëngjes, gjithçka duket qetë, tani pse sheshi është zbukuruar me flamuj shtetror dhe kombëtar, edhe disa prej rrugëve kryesore duken të njëjta, pra kanë atmosferë festive, ka elemente dhe simbole që tregojnë se ne sot kremtojmë 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës. Në orën 10 në varrezat e dëshmorëve do të bëhen homazhe për të nderuar të rënët në luftën e Kosovës për çlirimin e vendit, ndërsa në orën 19 në teatrin e qytetit të Ferizajt do të ketë një akademi solemne, por edhe një koncert festiv, ndërkaq do të interpretojnë tre mysafir special që ka përzgjedhur komisioni që ka organizuar çdo gjë për festimin dhe shënimin e kësaj dite në këtë komunë. Është fjala për këngëtarët Selami Kolonia, Teuta Kurti dhe Liridon Sadriu që do të interpretojnë në teatrin e qytetit në orën 19:00. Me gjas do të kemi pamje të kësaj atmosfere edhe nga aty për të vazhduar më tutje në orën 18:00 në këtë komunë në Galerinë e Artit dhe në bashkëpunim me Shkollën e Artit Figurativ Zef Kolombi, është organizuar një ekspozit kolektive ku kanë marrë pjesë 39 artist, me që rast ndahet çmimi Gursel Sulejmani, një çmim që ndahet që 15 vite prej ditës kur është shpall pavarësia e Kosovës, dhe është një çmim tashmë tradicional që po e shënon po ashtu 15 vjetorin e ti. Një juri profesionale do zgjedh fituesin e këti çmimi, ndërsa ky çmim mban emrin e heroit kombëtar Gursel Sulejmani. Me ekipin ton, kamermanin Ron Gashi, ne do të jemi sot edhe në komunën e Kaçanikut për të parë po ashtu se cila do të jetë atmosfera në këtë komunë, ku po ashtu janë paraqar disa aktivitete të cilat nisin pas një ore më gjatë. Në orën 10 do të jetë një seancë solemne në kuvendin komunal të Kaçanikut, për të vazhduar më tutje me homazhe të varrezat e dëshmorëve, si dhe tek përmendoret e bustët e heronjve. Do të ketë edhe një akademi festive në shtëpinë e kulturës Gjeladin Kurtaj, ndërsa aktivitetet e tjera më tutje i kushtohen sportit dhe do të mbahen dy gara të rëndësishme në sport, finalja e turneut në futsal në palestrën e qytetit dhe po ashtu në këtë palestrë do të ketë edhe një finale në volejbol. Po, Edona, të falenderojmë shumë për këtë paraqitje nga qyteti i Ferizajt. Urojmë shumë. Urime edhe juve fese. Faleminderit e dashur, urojmë që njerëzit të zgjohen tashmë, të blejnë bukën e nxehtë në furrë, e ta hanë të kënaqen, e të na shohin sigurisht edhe të punojnë çdo ditë për ta bërë këtë vend dorë më të mirë. Të paktën në sheshin e qytetit ende nuk ka nisur festa, përveç elementeve si që janë flamuj që janë vendosur kudo dhe që tregon se sot këtu do të ketë një feste, për këtë do të kujdesemi që ne t'ju sjellim çdo detaj të asaj atmosfere që do të mbretëroj në Ferizaj dhe Kaçanik. Fundja se cili e përjeton ose e feston këtë ditë në mënyrën e vetë, kështu që edhe njerëzit zgjedhin pak më vonë dalin shesh pse jo. Sigurisht, aktivitetet kryesisht janë të përqendruara në mesditë dhe në mbrëmje. E marrin me relaks.